Selinë e kishte pushtuar emocioni në atë moment, ndërsa i ati u ngrit për të mbajtur një fjalim që do të mbetej gjatë në kujtesën e të gjithëve. Zëri i tij ishte i qetë, por i mbushur me krenari dhe dashuri të thellë prindërore. Ai e pa drejt në sy dhe, me një buzëqeshje që i dridhej lehtë nga emocionet, filloi, Bijë e dashur, sot nuk është thjesht një ditë e zakonshme për ne. Sot është dita kur ne shohim frytin e përkushtimit, sakrificës dhe shpirtit tënd të fortë. Ti nuk je vetëm vajza jonë, por je bërë një simbol krenarie për shumë njerëz. Na ke bërë zemrën mal jo vetëm neve si prindër, por në radhë të parë gjithë shqiptarëve kudo që janë, në Kosovë, në Maqedoni, në Mal të Zi, në Shqipëri dhe në Çamëri, ashtu siç jemi edhe ne. Ai ndaloi për një çast, sikur po kërkonte fjalët e duhura për të shprehur atë që ndjente në shpirt. Ti je një fituese, jo vetëm për arritjet e tua, por për mënyrën se si ke ecur përpara, me dinjitet, me punë dhe me zemër të pastër. Na ke treguar se ëndrrat nuk janë të pamundura kur ke besim dhe vullnet. Çdo hap i yti ka qenë një hap përpara edhe për ne, çdo sukses i yti ka qenë një festë në shpirtin tonë. Salla ishte e qetë, ndërsa fjalët e tij depërtonin thellë tek të gjithë të pranishmit. Ne krenohemi pafund me ty krenohemi me fëmijën që kemi rritur, me njeriun që je bërë. Ti je dëshmi se vlerat që kemi munduar të të mësojmë nuk kanë shkuar kot. Ke mbajtur gjithmonë kokën lart edhe kur rruga ka qenë e vështirë. Dhe pikërisht për këtë, sot je këtu ku je. Ai e uli pak zërin, duke e bërë momentin edhe më të ndjerë. Mos harro kurrë nga vjen dhe kush je. Rrënjët e tua janë të forta dhe ato të japin forcë për çdo sfidë që do të vijë. Por mbi të gjitha, mos harro se ne jemi gjithmonë këtu për ty, në çdo hap, në çdo vendim, në çdo ëndërr që do të ndjekësh. Në fund, ai e përmbylli me një ton të ngrohtë dhe të sigurt, Vazhdo të shkëlqesh, bijë. Vazhdo të jesh ajo që je. Sepse për ne, ti ke qenë gjithmonë fituese. Dhe në atë moment, emocionet shpërthyen, jo vetëm për Selinën, por për të gjithë ata që ndjenë peshën dhe bukurinë e atyre fjalëve.